Virusi gripit është një qarkullim dhe po prek të gjitha moshat, i favorizuar edhe nga ulja drastike e temperaturave këtë fillim vit. Grupet më të rrezikuara janë të moshuarit dhe fëmijët. Shefja infektivit pranë QSOT, Naya Adacomo, shprehet se çdo ditë në shërbimin e urgjencës paraqiten 10 raste, disa prej tyre edhe në gjendje të rënduar. Kemi hyrë edhe në sezonin e gripit. Kështu që edhe fluksi i personave që paraqiten pranë shërbimit infektiv natyrisht që është shtuar, numri i personave është gati 120-130 persona gjatë 24 orëve të shërbimit. Dhe më të rënduar nga ana mjekësore janë o mosha e tretë që ka sëmundje kronike dhe që është më e prekshme nga infeksionet e tipit të gripit apo infeksionet e tjera respiratore. Ndërkohë që apeli shkon për popullatën që të vaksinohet, pasi rreziku që vjen nga gripi është serioz. E ka marrë shumë më seriozisht si vjet procesin e vaksinimit, që paraqiten në urgjencën e shërbimit infektiv, ka dhe për tyre që janë të rënda. Duhet them që nuk duhet marrë kaq lehtë pjesa e atyre që nuk janë të vaksinuar, dhe sëmundja që ndodh te një pjesë e tyre nuk kalon lehtë, dhe prandaj këta persona i nështrohen shtrimit në kushte spitalor. Nëse ka njerëz që akoma nuk janë vaksinuar, mund të shkojnë për të vaksinuar, për arsye se gjithmonë nuk është vonë për të bërë vaksinën. Instituti i Shëndetit Publik sqaroi se në qarkullim është virusi AHNI, ku vetëm në javën e fundit në shkallë republike janë regjistruar 11,000 të prekur. Ky lloj virusi po qarkullon edhe në shumë vende të Europës.